Jam shumë krenar, më konë 12 vjetë pjesë e kombëtarës, sepse çdo moment e kam shiu, edhe që janë 12 vjetë kohë e gatë, janë shku vite shumë shpejt, pse nuk është lehtë më konë 12 vjetë në kombëtare. Edhe njerëz që i kom taku këto janë konë jashtëzakonshëm edhe shumë me zemër i marrë çdo herë. Mu më ka thirrë Gianni De Biasi, më ka përcjell në skuadrën U21 të Zvicrës, edhe më ka qu ftesën edhe unë e kom pranu me 100% besim të Federata e Futbollit Shqiptare. Ka disa momente, shumë momente ka pas që janë shumë të bukura, po do të filloj me Serbinë, edhe që nuk është me futboll shumë konë atë ndeshja në Beograd, po në fundit e kena mbrojt njoni tjetrin edhe e kena marrë ato 3 pika me letër, po ato 3 pika na kanë ndihmu shumë për kualifikimin 2016, që u konë një histori që kena shkrujt na lojtarët për herën të parë edhe ato momentin pa harrueshme. Me thonë drejtën, çdo humbje me kombëtar u konë një moment i keq, pse nuk shkon me atë, nuk thesh në për klube me emocionet e mira, edhe për çdo humbje u konë shumë e vështirë me kombëtarën. Botrorin, se kom lujt alo 2 europiane jo më konë, po jo, inshallah kismet si tifos kom u konë për në botrore me qunat. Une si trener e kom mendimin si trener mu bo, e kom mendimet e mia edhe du mi jap kalamajve energji të mirë, edhe do të shohin ku hec rruga ime për si trener. Kjo skuadër ka shumë kualitet edhe do të shifet që lojtarët luajnë në për klube të mira edhe në për liga të mira, edhe e kena pa edhe pra me ndeshje me Anglinë që 70 minuta, me Anglinë që skuadra më e forta, njëna më e forta e Europës që kanë luajtur super ndeshje, kishin pas shanse për më shku për mi bo 1-0, po në fundit e hupëm 2-0, po e kena shumë shansa të mira me që të grupë më shku në botrore. E kom pas shumë kohë të mirë këto edhe inshallah kom shku si tifos në Amerikë, po jo vitet në Amerikë në botrore, edhe në çdo ndeshje kombëtare si tifos e kanë një mas shumë. Nisoj kisha bo komplet me kombëtarën.